感じ。パテ、こういう声になるんだよ。これも俺よ。ピカチュウバキ。ピカチュウバキ。ニャクルトルム、ニャクルトルム、アジナン、サガリオキャーセイ。ナトール、アナスピトルマン。チトルマン。おちゃさん、タイピチューバテテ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 テNë qesë në lesh. Ti më dhajtë të gjithë. Se gari që asë zitë kajtë, a i rap, para, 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 qëkejnë. Ani, për të lesh. Në atë në YouTube si më e fajtish, kur gjahë se. A i gari që asë gari që tatë që jetë aftër, vësh? E në të dojë. Kur të dojë? Pa? Te, e në të shetë asë sa të mbajnë, si të mbajnë. Tre sa. Da shajfë në be, mjare. Tre sa. Unë të thëmë mjare. Tre sa të mbajnë. Mjare, e në unë të marë tjekë, zë gari. Por nuk ka problem. E ta shoh. Kur të kish ti? Edhe ku të kish ti taj? Po, ku do? Çaj më jas. Po ndjas, haj. Hajde më jas. Unë të dal kalibate ti. Ti taj ti. Ti edhe të më gojë sa të shesë. Po nuk ka problem. Hiç, hiç nuk ka. Me gjashtë xhim. Të dal unë në mesën e sabah. Me pesë, do me gjashtë. Gjashtë xhim ti taj që ke dal. Unë në shtati ku lëshon sa ka. Edhe unë me shtat tani. Taj me gjashtë, me pesë më shumë. Nau se vrapa nuk ka, ti një masa të quaj. U të thonë të quaj, të quaj, jepë ku të ta aptuar, ne të marrë grej. Të të bërë marrë grej, ku të të qitë të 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 marrë grej. U të thonë të ta aptuar, të marrë grej. Të marrë leshi. Qëla, mu më kamë shëllë, unë këpoj. Në herë Zakaricën, e në raj si unë hunqët. Si unë hunqët, këto, këto, si unë hunqët, nuk të më shëtaj të cëllë marrë. Dili me makëndi. Dili me makëndi, o që. Për zotin o glu. Për zotin. Po për zotë, no! E në Zakaricën tanë, unë dhe talë këllë i varë, e në dilë të e që ke, ke marë s'kituar. Pa? E në lishenë dhe talë këtë rodi varë, të unë që punë si këmë ka në uqë. Në sto. No, ka të bëjmë qënë e dime, ka të bëjmë qënë. A në këshemi se në Youtube e duqë. Në Youtube e duqë të dalë. Në në qësë, ndaqë. Të, në kina qitë në qësë. A, be ma! Senatin e luta. Kitë për në kafe u qëllojnë, qeshin me ju. Kus qeshën, be? Qeshë. Qe më qeshë qeshë, aj, kajtë mërë që ato që kajtë qeshë? Qe, kitë qeshë. Me nuk qeshën me ato. Me nuk qeshën me ato. Me nuk qeshën me qeshën si upe. Me nuk qeshën me qeshën si upe.